Së pari, dëshiroj që të uroj të gjithë bashkëqytetarët e mi të Shkodrës, besimtarët musliman për festën e Bajramit, gëzuar festën e Fitër Bajramit, gëzuar gjithë besimtarëve të Shqipërisë, gëzuar këtë festë dhe gjithë emigrantëve shqiptarëve që janë emigracion prej kosh, uroj që ta kalojnë bukur sot në dashninë e familjes, në paqë dhe në ditë gjithmonë më të mira për to, duke uru që të plotësojnë andrat e tyre, fëmijëve të tyre, edhe dashurve të tyre. Por në të njëjtën kohë, lut Zotin që të ndihmojnë Shqipërinë edhe shqiptarët. Shqiptarët kanë nevojë për